Komisioni Venecias ka dhënë opinion pozitiv lidhur me ligjin e këthimit dhe konvensimit të pronës në Shqipëri. Në një intervjist e ekskluzive për report të dhë, kriu agjensis të trajtimit të pronës, Sonila Ćato, thot se zbatimi ligjit tashmë do të vazhdoj normalisht. Ajo thekson ekson se gjithë pronarë të cilve u është publikuar emri në regjistrin e agjensis të trajtimit të pronave, ka në fatërin në muaj nëntor për përplocuar dokumentacionin për të përfituar këthimin apo konvensimin e pron Deri në muaj nëndor të këti viti, të gjithë pronarët të cilët kam parë emrin e tyre në regjistrin përfundimtar të publikuar që në datën 30 mai të vitit 2016. Të vendimarjes për kompesim, aty ku agjensia e ka kërkuar bashkëpundim me pronarët duke i kërkuar të sjellin apo të plotësojnë dokumentacion në mënyrë që vendimarrja jon të jetë plot dhe si pas e plotë dhe e drejtë sipas frymës së ligjit, të mund të paraqiten në agjencinë e trajtimit të pronës për të na furnizuar me ato dokumenta të cilat i janë të nevojshme për të bërë vlerësimin përfundimtar nga ana jon sipas metodologjisë së ligjit të ri. Çado sqaron se pas qendrimit të Venecias, edhe gjykata kushtetuese duhet të jap verdiktin përfundimtar mbi fatin e ligjit. Sigurisht që në vijim të, të Komisionit të Venecias, ne presim që gjukata kushtetuese të japi vullën përfundimtare edhe zyrtare të, të kushtet u shmëris ligjit të të për trajtimin e pronës të përfundimin e procesit të kompesimit. Ligjë i pronave o dërgua në gjukatën kushtetuese nga 8 subjekte, mes të cilve presidenti Republikës dhe Avokatë i popullit, Ata kërkuan shfuqizimin e ligjit si antikushtetues, kryesisht për shkak të formulës së kompensimit, e cila parashikon vlerësimin e pronave sipas zërit kadastral që kanë pasur në vitin 1945.